Tani? Vërtoj ta e. Në vërtoj ta. Mu e madhë se aqë, apo si e? Këtë me ndojtë mirë se do hilëm si për në natë ose do hynë krevat. Dy rruka. Buçko. A flemë të dy bashkë në një krevat. Si thua? Se unë e kam pak fështi, e kam... A flemë bashkë? Jo po. Jo po, se për të përderi sa ke artë të kravatim, diçka ke qef. Dhe lerë ti ke dadi herë. Unë kam marë prapë. A ke qef lem bashkë? Jo. Hajde, dajnë. Mëllera, ka mundësi mos të prekë. Jo, s'ka mundësi hiqë, unë këtu e kravatim. Mos të prekë shtratin tim. Cili shtratin jo të mos të prekë shpër këtë të dhe kam vendosën. Interesant që ke buti. Mi kam dru që kësha për të marë për vetë. A, deri kur, deri nesër apo deri kur do? Mund të lëvizësh nga këtu të mund të të lëvizësh. E ke të prutit që ke ardhe ke vati të tërkuit. Ti ke dalë herë nga. Unë erdha. Erdha. Edhe më lë me fletë të shko ke shtrat të tij. Jo, të shkoj fare te vati i lirë. Fare këtu do rri. Aty rri. Okej, shumë mirë këtu do rri. Intencioni. Ashtu do rri. A futemi i flemë dy bashkë, hajde. Na zëtë. Më prek këtu. Mo do prek kush çkem atë? Jam të thënë mos do prek kush çkem atë. Ky është krevati. O Valer, mos e jo, ti mos e e jeni krevat gabuar. Ti nuk mund t'i fusish dur këtu. Uf, ç'i shkem atë. Mund t'i fusish dur këtu, jam të thënë. Valer, ai tu çu tani se mund t'i fusish dur këtu. Po ti ti fut dur ke shtrati jem pra. Ti krevat jam ulur buçkën. Edhe kam bezdim i fit kon tjetër. E kam bezdim i fit kon tjetër. Si bezdim ore? Si ka nga shtëpia jote ke ardhur këtu ke zënë? S'kam marrë nga shtëpia ime, unë kam dalë nga loja akoma. Ku do si ke ardhur? Edhe erdha këtu. A ke flet? Sa do rish vetëm sonte apo do rish ditë tjetër? Ditë tjetër nuk do të kash lirë. Ditë tjetër nuk do të kash lirë. Mendoj vetë. Zgjidhe vetë. Un nuk flen keva tjetër. Si të dush? Po bolë se keni për e parë në kur së thejon së flinja s'ju. Qarë e ti, ma? Aj që jam. Mirë se erdhe. Te katolli kam shumë bukra. Je vetë. Shko këte krevati i mësuesës. Pasi pas fiksim marë. Me zi pas ke pritur. Nesër do flejmë bashkë, ti jesh 100% i sigurt, sonde po duroj, po t'jap kohë deri nesër. Nesër të futem 12 natës në krevat, këtu, te krevati im. Po s'do flesh, kur s'flejmë, s'flej as ti. Po roba, pse ke hedhur atë për tokë? Qo e meri robat, mos e lirë ashtu? Bol, o! Qa ke more? Bol, ditë për jashtë! Jam duke folur me të, qa ke? Ditë jashtë! Ku t'i dalë? Ditë for jashtë! Po jam duke folur me të, që të sovë? Ditë jashtë! Po dalë, po duro. Tani! Tani! Ditë jashtë! Zdila, s'zdala s'ku kuën, duro. Jam puntatë, kem puntatë. Rime. Të thashe që parë, ishë duke folë, duke po pikë në po nga atje, pa. Vjen të ashtë i këtu më zion nga gjumi. Unë i folë, nuk kam në përgjësi për Valerin. Qëtësore, po thjesht tash është krevati imo bushe se kam bezdi me fjetë krevati e të kujtë. Ajde ullë, këto, kështrati jo. Po qëtësore, atë thash që në fjedhim. Unë së vlejnë krevati e të kujtë, flejnë vetëm krevatin tim. Po pra se kam bezdi, ose flejnë në divan. Shqip thash. Baby Gjipi, së të bëkëndu me shumë se kam e këtë. Më dujë këtë shtrije më po. O flem gjir. O
Si ka shkuar për gjumi? E ka shkuar te krevati? E gjithkohës që fletë Andeja, s'për gjem ti, që e provokon, buçkon. Ka pasu dhe Valeri tash, Valeri ke artë pritë tante, krevati jote është në zonë, se ti ke dalë. Edhe ti duesh me dhe marë një krevat që nuk është në zonë. Ta marë është marë që tani. Ne jo kështë aty tani. Se s'mën të në shtatë tjetër, se ka fletë një avë dhe ma tjemë plajën e këtu tani. S'mën të e këtu. Mund është me pytë si një njëri me edukatë, si një njëri që me folë. Buqua mund është me më dhënë krevati, edhe me të dhënë me ditë me, a kuptonë, me vlerë dhe me ndirë, se tjetëri jetë u fletë edhe ajo është krevati jota. Edhe ajo është krevati jotë personale, se ti i ke marë. E dhe të krevati qo? Po, se kam marrë shtratin ati që... Në pak dimitet për loj, shesën fëtëre... Më falë, më vjenë më thotë mu, thotë, jetë u fletë kështë ratim se meno mu, thotë, se budalisit e ati, se kam gjellu me menu Valerin në shtratë. Me pa andra me Valerin. Se s'kam që menoj tjetër, do të menoj Valerin. Mos bjerë për e provokime. Që mos me tra, vjek e shtrati aty të fut durët, do flenë bashkë, që a për e tjetër? Të fut durët. Hapë të batanien. Jo, po kalim të një vete. Ta maje shtratin, ta këzoj, ta shptullet me flet i qetë. E të vazhdoj, e të baj lëjnë e vetë si të doje. Tu kurqy e tu mjele. Me që pas ka të srëndësishëm kërvatin.